Donald Veshe merë vendimin drastik, heq dorë përfundimisht për para premierës e 5 herë jo filmi që ka hapër premierën që me 12 djetorë në Tiran. Donald Veshe dhe Bora Zemani bajtën një konferencë për shtyp. Ata kanë zbuluar detaje rreth filmit duke filluar nga xhirimet e personazheve dhe performanca e tyre në projektin shumë të rëndësishëm për dyshen. Veç kësaj, Donaldi ka folur për kolonën zanore të filmit që u realizua nga Alban Skënderaj me producent Elgjit Dodën. Prezantuesi bën të ditur gjithashtu se ka hequr dorë tërësisht nga muzika, teksa u shprendër të tjera, dora Elgjitit është brenda prap, unë kam hequr dorë nga muzika se ishte një eksperiment im edhe nuk zjati shumë, unë kam vendosur që të fokusohet në gjërat e tjera që diti bëj mirë, sepse nuk mendojnë që muzikën mund të bëj mirë, u shpra i duke thënë se kënga realizuar nga Alban Skënderaj për filmin në shperle vërtet, e gjithashtu tregoi edhe për fokusimet e tij të tjera, teksa tha se gjen kohë edhe për hobin e tij, vizatimin, skulpturën, ka edhe emisionin, po bën filmin, si dhe ka një studio arkitektonike të vetën me disa arkitekt, gjë që ja mundson plotësimin e ditës. Ndërkaq sa për muzikën, lajme vijnë edhe nga festivali RTS-s, ku duket se skandalet vazhdojnë, tërhiqet nga gara këngëtari i tretë. Casey Tolla dhe Samantha Caravello u tërhoqën nga gara pas publikimit të këngëtarëve pjesëmarrës në edicionin e 62 të festivalit të këngës në RTS. Nuk janë të vetme, teksa përveç Casey dhe Samantha's, edhe Sardi Strugaj sa po konfirmoi që edhe ai është tërhequr nga gara e këtij festivali. Pas performancës mbrëmjen e sotme në Dancing with the Stars, Sardi u përgjigj pyetjes së Eno Popit në lidhje me lajmin e tërheqjes nga festivali RTS-s, teksa tha: "Jam tërhequr për shkaqe personale nga festivali, megjithatë jam shumë i emocionuar tani mbase mund të flas ndonjë fjalë gabim dhe s'do doja të shpresha gabim, por do ta sqaroj në vazhdim." Tha Sardi duke lënë me kaq, por duke konfirmuar se dhe i vetë tashmë ka vendosur të tërhiqet nga festivali, ku thuhet se fituesi është i paracaktuar.